Kryeministri shqiptar thotë nëse fiton një kandidat i Partisë Demokratike, unë nuk do investoj në zonë. Unë i pyetje kryeministrit Rama. Po mirë më zotëri. Dakord, 60% se ne do fitojmë 70-80% tonë në zonën tonë. Po 20% që ka votuar për ty. A nuk janë elektorat ato, nuk janë njerëz që kanë besuar ty, nuk meriton ato rrugë ujë, nuk janë shqiptar ato. Pra është kryeministër vetëm i partisë vetë. Dhe do jem kryetar i bashkisë i çdo qytetari. I çdo qytetari, maj djatë që qofshin ato. Absolutisht do bëjmë parqet, do bëjmë kryelishtet, do bëjmë ambientet për fëmijët dhe për moshën e tretë, është turp, ku dalësh pazar që jamu, po qofsh të posta edhe të pluni mes atyre pepe dhe lulishte, ato janë gjyshë i tarnë, ato janë prindit tarnë, janë njerëzit që kanë investuar të ne, njerëzit që në dhanë kulturë, që ne jemi sot tu, njerëzit që unë shofë shumë suzit e mi, ato që në shkolluar, sot të rinë aty të indominat, se s'ka një ambient dini tos, ku të rinë, sa për të mërë të tyre, absolutisht më shumë se 50% e përfaqësimit në administratën e bashkisë, absolutisht do të jetë gratë, sepse jeni më produktive që është vërteta. Me këtë buxhet 10 milionë dollar, ne kemi parashikuar dhe mbyllim gjithë nevojat që ka komuniteti jonë. Duke filluar edhe te pallati i kulturës, do të thonë një pallat kulturore modern, poli funksional, sepse do kemi brenda një muze, do kemi brenda një bibliotekë, do kemi brenda gjithë shërbimet e mundshme, në mënyrë që ne si qytetar të quhemi qytetar, që nuk mund të jesh qytetar pas pa shërbimet bazë, është apo ne do jemi një zonë të tërë, se nuk do ketë më mominat, nuk do ketë më gjazote, nuk do ketë më gjimbale, dhe jemi një gjishë jakas.